Suriye, El İnşirah, Mekkası, Tetvarce. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, të gjithë mëshirë shmit, mëshirë plotit. Val, a nuk të hapëm ty Muhammed kraharorin për të pranuar besimin, dhe të hoqëm barën e cila të rëndon të tepër kurizin dhe të ngritëm lartë emrin? Me të vërtet, pas vështirësis, vjen lehtësimi. Me të vërtet, pas vështirësis, vjen lehtësimi. Prandaj, kur të çlirohesh nga punët e ndryshme, përpiqu fort në adhurim dhe vetëm ndaj Zotit tënd përkushtohu.